Disa e kaluan natën jashtë, jo se nuk gjetën të afërm apo hotel për të strehuar, por ende nuk i ka kaluar dëshpërimi dhe dhimbja, teksa pan të shuhej në pak orë, ndoshta investimi i gjithjetës. Shtëpit që i kanë bler deri në 1600 euro metri katror, shumica edhe me kredi. Mbrëm kemi fjet jashtë. Shteti duhet ta merrte ta sistemonte në pra hotele gjithë këto banor këtu. Nga mundi shumë viteve punë, pavarësisht edhe mund ta blesh dhe me kredi dhe pa kredi, është mund ajo që është marr, bo dhe mobilimi brenda është më dyers. Jemi njoftuar nga banorët dhe kemi dalë në momentin e flakëve. Domet të pamjet jashtë janë shumë të mëdha, por nuk kemi dieni për apartamentet akoma. Këtë të premte shumë të tjerë u kthyen në pallatin 10-katësh që ende lëshon aromën e rëndë të djegjes, po marrin nga shtëpitë tyre veshje me sende personale. Ende askush nuk është lejuar të qëndrojë në apartamentet e pallatit të Ish në Sharaku në Tiranë. Çfarë ka mbetur gjithandej? 4 apartamente u shkrumbuan totalisht dhe 12 të tjerë patën djegje të pjesshme. I marrë në pyetje nga policia, administratori i pallatit mësohet se nuk ka dhënë asnjë dëshmi që do të ndihmonte hetuesit, duke deklaruar se nuk di nga buroi gjitha i zjarr. Sipas ekspertizës paraprake, zjarri dyshohet të jetë shkaktuar nga tej nxehja kondicionerit në apartamentin e një mjeku kardiolog në katin e 9 të pallatit. Flakët që u përhapën me shpejtësi shkrumbuan edhe dupleksin në katin e fundit të pallatit. Bashkë me hetuesit, pallati u inspektua edhe nga sytë e inxhinierëve dhe ekspertëve të ndërtimit për të përcaktuar llojin e materialit të përdorur për veshjen e fasadës së jashtme. Dhe nëse janë kryer siç duhet, masat antizjarr në këtë pallat që përfundoi ndërtimin vetëm 2 vite më parë nga biznesmeni vlonjat Tanush Mihillaj. Forcat zjarrvikse të Tiranës, të ndihmuara nga ato të Kamzës dhe Vorës, luftuan me flakët për rreth 4 orë pas ditën e sejntes. Ndërhyrja ishte tetë e vështirë për shkak të vatrës së zjarrit në katin më të lartë të pallatit. Për fat të mirë, askush nuk u lënduan nga banorët, përveç disa zjarrfikësve që luftuan me stymit e flakëve, të cilët morën mjekim. Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, garantoi se do të ofrohet grant për çdo familje që ka dëmtime në orendi dhe elektroshtëpiake.